qendrës e mjekësis familjare në Podujev do të shtohen edhe dy karrige stomatologjike. Por ato, Ministria Shëndetësis, në një tender publik, po i blen enkas për pjestare të komuniteteve Rom, Ashkali e Egjiptas. E ky fakt nuk po pëlqen njerëzve që u takojnë këtyre pakicave. Po që po bëjmë dalime për karrika, që po zhojnë karrika për minoritet. Na nuk kemi po dalime, s'kemi po të kurdu. Veprimi Ministrisë së Shëndetësis nuk po i pëlqen as një tjetri, ndonë se shfaqet i kënaqur me shërbime që ja kanë ofruar mjekët këto deri me tani. Ma mirë për këtë pollë, normal se për shkakun tash ku shkojmë na këtu, për shkakun na kthyr, te na nuk po bëjnë dalime, për shkakun ai Ashkali, ai shqiptar, ai egjiptian, çapo diunë. Ndërsa deputeti Rom në kuvendin e Kosovës, Kujtim Paçaku, dëshiron të besoj se bëhet fjalë për një gabim teknik, dhe se për këtë do të kontaktoj me ministrin e shëndetësisë Imet Rahmani. Do të fillojmë kështu të ndahemi, me kjo karriko për Rom stomatologjike, e tani për këtë do të jetë një rubaçeps. Apo një berber apo të qetën do të fillon një rrugë gabuar. Mirë po zëdhënësi kësaj ministrie Fajkoti, thotë ky nuk është diskriminim ndaj këtyre komuniteteve. Pasi pavarësisht emërtimit, këto pajisje do të mund të përdoren nga të gjithë. Qëllimi është që përforcohen këto shërbime dhe në farë formë të kontribuohet që edhe këto komunitete ta kenë vëmendjen sa më të madhe të institucioneve shëndetësore dhe të bëhet e ditur që në gjitha komunat pa asnjë lloj diskriminimi mund të shkojnë dhe të marrin shërbime shëndetësore. Përfituas nga të ndërë do të jenë edhe qendrat kryesore të mjekësis familjare në Gjakove e Klin. E drejtoi shëndetësis në komunin e fundit Bedri Gashi, tha se kësi fonde ka pasur edhe në të kaluaren, por jo me qëllimet të diskriminimit. Nuk ka ndarje të komuniteteve në këto shërbime, por shërbimi është unik për gjithë qytetarët. Veç karrikeve stomatologjike ka nevojë edhe për pajisje tjera, sepse pajisjet janë mbjetërume. Megjithatë, për dikën nga ky komunitet nuk është edhe aq e rëndësishme se si emërtohen të nderët. Nëse është e moshme mi pru këtu farrika, neve na kemi interesin tonë se beti që nuk paguina na shtapore me qytetit për me socialit, se nuk i kemi na kushtet me ngone për private. Për të ndenjë që synon blerjen e 4 karrigeve stomatologjike, një EKG-je dhe disa pajisjeve tjera për këto 3 qendra, janë dorë 50.000 euro.